Një tjetër sasi rekord prej 1.2 ton kanabis sativa është sekwestruar këtë të ejnëte nga policia e vlorës gjatë operacionit underground. Droga u gjithë në tunelet të nëndeshme të hapura për pshehje në lëndës në banesën e 55 vjeqarit Ilirian Borakaj në pshatim peshkëpit të vlorës. Ky i fundit u arrestua nga policia, por kontroli në banesën e 55 vjeqarit u bëpa pasi policia kishte informacion të besueshëm se kjo sasime lënd narkotike do të trafikohej në ditët në vijim me gomone drejt Italis. Uniformat blu kanë dyshimet forta se i Lirian Borakaj bashkëpunonte me personat të tjerë, me të cilët ka fshehur edhe sasin e drogës. Një brej autorve dyshohet se është vlaj i ti, jetënor Borakaj, 24 vjetë, i shpalur në kërkim për trafik droge që prej vitit 2012 dhe i dënuar me 2 vite burg. Policia sekwestroj edhe dy automjete me të cilat dyshohet se do të bëjë transporti, makineri për presimin e lëndës narkotike, fishek, qese vakumi si dhe materialet të tjera.